Përshëndetje të ndërruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në RTK. Njësia krimeve ekonomike e policisë së Kosovës në bashkëpunim me prokurorinë themelore në Ferizaj është duke zhvilluar një aksion të gjerë kundër korrupsionit me ndërtimet në Brezovicë. Lajmin e kanë konfirmuar nga prokuroria në Ferizaj dhe nga policia e Kosovës. Janë arrestuar 10 persona përfshir ish kryetari i komunës së Shtërpcës. Nga prokuroria kanë bërë të ditur se në mesin e të arrestuarve është edhe drejtori urbanizmit dhe persona të tjerë. Ata dyshohen për kryerjen e veprave penale, marrje dhe dhënje të rishvetit dhe keqpërdorim i pozitës apo autoritetit zyrtar. Operacionin policor në Shtërpës po e përcjell korrespondenti ynë Driton Ramadani, të cilin e kemi në transmetim të drejtë për drejtë. Driton, përshëndetje nëse po më dëgjon. Po, përshëndetje, jemi këtu para ndërtesës së kuvendit komunal të Shtërpës. Driton, si paraqitet situata në Shtërpës dhe cilat janë detajet nga operacioni sotëm? Po, si thashë, jemi këtu para ndërtesës së kuvendit komunal të Shtërpës, ku momentalisht sektori jetimeve të rënda së bashku me prokurorinë themelore janë duke bërë pastisjen, gjithsesi duke marrë dokumentacionet e nevojshme rreth aksionit të cilin është ndërmarrë sot në orët e hershme të mëngjesit, ku siç thatë edhe ju, sipas të prokurorisë deklaratës së dhënë për shtyp të prokurorisë themelore në Ferizaj, deri më tani 10 persona janë ndaluar në mesin e tyre dhe ish kryetari i komunës së Shtëpës, drejtori aktual i urbanizmit, disa zyrtar dhe pronar të disa firmave që kanë kryesisht të bëjnë rreth ndërtimeve që janë zhvilluar në Brezovicë. Dhe duhet të theksuar se aksioni është duke vazhduar ende dhe ne jemi këtu në pritje të ndonjë deklarate eventuale edhe nga zyrtarët komunal të Shtërpës, por edhe të prokurorisë themelore në Ferizaj apo të prokurorisë themelore në Prishtinë për të dhënë informacione rreth zhvillimit të përgjithshëm të aksionit. Pra në komunën e Shtërpës është duke vazhduar aksioni dhe sipas informacioneve të cilat ne i posedojmë, bastisje ka pasur në 11 lokacione dhe parafërsisht këtu në këtë vend ku jemi në para ndërtesës e kuvendit komunal të Shtërpës, po dhe në disa lokacione të tjera është duke vazhduar aksioni për të marrë sa më shumë materiale të llojit të dëshmisë, ashtu si që thanë në deklaratë. Atëherë, Dritor, unë të falenderoj shumë për të linjë të drejtë për drejtë. Vazhdojmë me lajmet tjera. Kryeministri Shqipërisë Edi Rama, presidenti Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministri Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev kanë filluar takimin në Tiranë në kuadër të iniciativës Ballkani i Hapur. Gjatë ditës ata do të nënshkruajnë një sër marrëveshjesh që kanë të bëjnë me bashkëpunimin ndërmjet këtyre shteteve. Pjesë e takimit të sotëm në Tiranë është edhe komisionari për zgjerim i Bashkimit Evropian Oliver Varnhelyi. Ndjekim në vazhdim deklaratën e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministrit të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev në fillim të takimit të Ballkanit të Hapur. Ju takon veprave për ta treguar se çfarë është kjo nismë integruese, se sa fjalëve. Kjo tryezë është e hapur për të gjashtë pjestarët e komunitetit Ballkanit Perëndimor dhe u takon tre të tjerëve që të vinë e të bëhen pjesë. Ne jemi këtu. Ne do të vazhdojmë të ecim përpara. Ne nuk do të rrim në vend. Ne nuk do të fshihemi. Mbetja në vend, duke folur për retorikën e për procesit të Berlinit, për tregun e përbashkët rajonal, duke qënë se Ballkani e hapur, po e themi është njësia zbatimit të dyjave, të procesit të Berlinit dhe të tregut përbashkët rajonal. Ata që duan që procesi Berlinit të ecë për para, duhet jetë pjesë e Ballkanit e hapur. Ai që do vërtet që tregut rajonal të funksionoj dhe të bëhet, duhet jetë pjesë e Ballkanit e hapur. Ballkani i hapur ka të bëj me punë, me të bërit e gjërave dhe marveshje që po nënshkruajmë sot, flasin vetë për këtë. Mbajta shënim një fjali të fortë që e ka thënë Franklin D. Roosevelt, ne ndoshta mund të mos përgatitim do të ardhmen për fëmijët tanë, po mund të përgatisim fëmijët tanë për të ardhmen që i pret ata.
realisht mendoj që kjo iniciativ është shumë më madhe se ne të tre së bashku. Dhe është në fakt një iniciativ e cila do të krijoj bazën, themelet e së ardhme së fëmijëve tanë. Dhe po të hapim kufit gjithçka që ne do të kemi bërë, objektivi më i rëndësishëm është që të lidhim qytetarët tanë me njëri tjetrin, të lidhim njerëzit me njëri tjetrin. Ata njerëz të cilët në të shkuarën kanë menduar më shumë për të shkuarën sesa për të tashmen apo për të ardhmen. Sa iniciative, ne kemi theksuar iniciativën e Ballkanit të Hapur, që është një proces autentik i përbashkët i Shqipërisë, Maqedonisë Veriut dhe i Serbisë, por që kjo iniciativë është e hapur për të gjitha vendet në rajon. Që nga takimi i parë që ne kemi patur për këtë iniciativë në Shkup, në Korrik, si edhe në shkrimi i marrëveshjeve të para, ne kemi treguar që një vullnet i fortë politik mund të shndërrohet në një funksionim shumë të shpejtë të gjitha institucioneve tona së bashku, që është e kuptueshme pra që tregon kapacitetet e vendeve tona për të patur reforma të shpejta dhe të avancuara. Mira persona kanë protestuar në Tiranë kundër vizitës së presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në Shqipëri, i cili do të marrë pjesë në takimin e sotëm të Ballkanit të Hapur. Protesta u organizua nga ish kryeministri Sali Berisha. Duke folur para pjesëmarrësve të mbledhur para kryeministrisë, Berisha tha se kjo protest është kundër projektit Ballkani i Hapur, që sipas tij kërkon të kthej hegemoninë serbe në Ballkan. Berisha vlerësoi se Ballkani i Hapur është nismë kundër interesave kombëtare. Deputetja e Parlamentit Evropian, Viola von Kramon, ka shpërndar një tabel me numrin e votuesve të regjistruar në disa vendbanime me shumicë shqiptare në Serbi, duke pyetur se si mund t'i hiqen qytetarve të drejtat e tyre themelore. Pasivizimi i shtetësisë serbe vazhdon si që shfaqartazi kjo tabel. Kjo ndodh në rajonin e banuar kryesisht me shqiptar në jug të Serbisë, si dhe pse mund t'u hiqen qytetarve të rëndon të drejtat e tyre themelore, shkroi von Kramon në llogarin e saj në Twitter. Gjykata themelore në Prishtinë ka konfirmuar aktakuzën ndaj Labinot Grudës dhe Kadri Shalës, të cilët akuzohen se i shkaktuan dëm buxhetit të Kosovës mbi 2 milion euro. Këtë e ka konfirmuar zëdhënësja e kësaj gjykate Mirlinda Gashi. Ajo tha se në këtë rast nga mbrojtësit e të pandehurve është ushtruar kundërshtimi provave dhe kërkesa për hedhje të aktakuzës. Të akuzuarit Labinot Gruda dhe Kadri Shala ishin deklaruar të pafajshëm në seancën e shqyrtimit fillestar të mbajtur në departamentin e special të gjykatës themelore në Prishtinë më 26 tetor të vitit 2021. Lagjet Pejton Dardani dhe një pjesë e Lakrishtës dhe Kalabris kanë mbetur pa ujë të pijes për shkak të dëmtimit të gypit në rrugën Luan Haradinaj në Prishtinë. Sipas njoftimit të ujësjellësit, gypi është dëmtuar herët në mëngjes dhe ekipet e mirëmbajtjes janë në terren për të sanuar dëmin. Varianti i ri Omikron ka përfshirë 30 shtete në të gjithë botën dhe mundësit janë të mëdha që shumë shpejt të përhapet edhe në Kosovë. Kështu tha deputeti AK-s infektologu Shemseddin Dreshaj. Ai tha se ardhja e mërgjimtarve në Kosovë nuk e përhap këtë variant. Varianti i ri i koronavirusit, i quajtur Omikron, praktikisht ka përfshirë një pjesë më të madhe të botës, pra dikon rreth 30 shtete në botë kanë evidentuar këtë virus, karakterizohet me një përhapje më të shpejtë se varianti paraprak, karakterizohet me simptomatologji e cila duket që është lehtë, më e lehtë se sa varianti Delta, mirë po praktikisht është herët që të thuhet formën klinike që ta ketë. Sa i përket masave të cilat ministria duhet të ndërmerrë, unë mendoj që Komisioni i ekspertëve i cili funksionon pranë Ministrisë së Shëndetësisë, së shpejti do del me rekomandime të reja, besoj që një gjatë kësaj jave. Po dëgjojmë një pamar parasysh ravina zin ndër mergimtarët virusit do të vije. Masë më siguri për shkak se të gjitha vendet e rajonit e kanë veç kanë filluar pra për më evidentuar e dëgjuar që edhe Kroacia i ka prezantuar rast të para. Mosrat tona kanë shkuar në Gjermani për
testim, ende nuk kemi rezultate, barem zyrtare nuk kam në një informat që ka dalë diçka apo jo, por si dhe që tjetë, Kosova nuk mund tjetë oaz e vetëm botë ndaj këti virusit. Ndërrua shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, bashkë me ekipin realizues, ju falënderojmë për vëmendjen tuaj. Mirupafshim.